Tani do flasësh ti pse këtë muhabet e hapa unë. Prit ta mbaroj pastaj fol çfarë dush. Po se i kishim dhe bashkë. Fjalët e tua janë fjalët e tua, fjalët e mia janë. Po i pas kena pas një muhabet. Mirë pra. Rri ul tash se shyqyr jemi e tupi shishe verë, aman mos na ngatërro. Po jo, jo. Fol tash, Po, ja, jo, faleminderit. Pas kena pas një muhabet. Jo, jo, i them kësaj, jo ty. Vazhdo. Do ne Këndvështrimi kush është e pyeta. Po. Se tani ose do ta vlerësojmë konkursin Jamamai si një gjë funny, po. Karagjozlliku, po. Ose do ta vlerësojmë si një imazh perfekt, po themi, ah, okay? Bravo. Tani, ose është Romiri, thash, me Mozën, okay? Po. Funny. Mm Ose është Bujari me Sonin, ose Bujari me kush tjetër ishte aty. Jo, kjo s'konkuroi. Nëse Bujari me Sonin i bjen. Po pse me Sonin duhet pa silikon? Po kush nuk është pa silikon si gjithë. Jo, mua më duk shumë bukur Romiri me Sarën. Kështu e shikova. Ose me Sarën. Nëse ideja është kjo. Ose i jep pra në parim. Ose i jep në parim një këndvështrim funny, ose i jep një këndvështrim themi të një lloj imazhi. Normalisht Missi përmban në vetvete përzgjedhjen e një personi që është natyral, pa ndërhyrje. Normalisht. Thuaj atë që është tani.